Në teatrin e qytetit në Gjilan kam filluar provat për të sjell në skenë shfaqjen Tartufi të Molierit. Regjisori i shfaqjes tha se në këtë shfaqje trajtohet hipokrizia dhe sinqeriteti. Në vetë vete, si vepër, kam përshtypjen se është aktuale, sot edhe do jetë edhe shumë kohë. Për vetë faktin që dy temat kryesore Tartufit janë hipokrizia dhe sinqeriteti. Për plasja mes hipokrizisë dhe sinqeritetit, në familjen, shoqëri, e gjithandej. E këto janë dy tema universale që kam përshtypjen se njerëzimin do të shoqërojnë derisa të ketë njerëzim. Kjo është një ndërgjegjet për mendimin tim ma interesante dhe ma kyçe që ka bëu autori me Tartufin. Kjo është premiera e 5 që pritet të shënoj Teatri i Gjilanit për këtë vit. E kjo është vepra e 5, por njëkohësisht e dyta në kuptimin e autorëve të mëdhaj klasik, siç është ta zëm të Fausti Goethe, që vjen në regjinë dhe nën krimin e shfaqjes nga profesori Fadil Hysaj, e deri te shfaqja e fundit që është Tartufi i Molierit. Pra dy klasik, dy njerëz që dy tekste të mëdha, aktor rolet e të cilëve i adhurohen edhe i mësojnë që nga fillimet akademike, por natyrisht është edhe një zhvillim për teatrin e Gjilanit edhe një mundësi që ti rikthejmë dhe ti vendosim veprat e mëdha në këtë teatr. Premiera e kësaj shfaqje pritet të jepet më 18 dhjetor të këtij viti.